Ndërsa mund të duket disi ironike duke marrë parasysh atë që bota po kalon për momentin, sot do të flasim për 10 vendet më të lumtura në botë sipas raportit të Kombeve të Bashkuara. Në raport të renditën 156 vende të botës, ku merren në konsiderat 6 kritere, të cilat janë: të ardhurat, liria, besimi, jetëgjatësia, mbështetja sociale, bujaria, dhe ja dhe vendet që renditen në krye të listës. Finlanda. Kombi ka kryesuar renditjen për 3 vjet me radhë. 91% të anketuarve raportuan se ishin të kënaqur me presidentin e tyre dhe 86% thanë se i besojnë policisë. Danimarka. Vendi ka nivel të lartë arsimimi, shëndetësia, të ardhurash dhe besimi me njëri tjetër. Zvicra. Jetëgjatësia shkon për 8 vjetës. Qytetarët flasin disa gjuhë, përfshirë gjermanisht, frëngjisht dhe anglisht. Është gjithashtu një nga vendet më konkurruese në botë e renditet në mbështetjen sociale. Islanda. Vendi është i njohur për ofrimin e mbështetjes sociale për qytetarët. Sistemi shëndetësor është i përballueshëm. Arsimi është falas, gjithashtu edhe për të huajt, dhe është një nga vendet më paqësore në botë. Norvegjia. Vendi i Europës Veriore është shpesh në krye të renditjes kur bëhet fjalë për mirëqenien e qytetarëve të saj. Holanda. Në përgjithësi, Holanda është një vend i hapur, është gjithë përfshirësi e emigrantëve, ka politika liberale dhe ofron siguri për qytetarët e saj. Suedia. Ekonomia zhvillohet dhe diversifikohet. Suedia konsiderohet një nga kombet më të barabarta shoqërore në botë. Zelanda e Re. Vendi konsiderohet si një nga vendet më të mira në botë. Niveli i kënaqësisë dhe lumturisë në Zelandën e Re është e lartë. Austria. Në vitin 2017, Viena u votua si qyteti më i mirë në botë për të jetuar, për shkak të sigurisë dhe çmimit të strehimit cilësor, sipas renditjes së Merkur. Luksemburgu. Vendi ka një produkt të brendshëm bruto më të lartë për frymë dhe një shkallë të ulët papunësie.